Një javë pas vendimit për ngrirje të çmimeve të fruta perimeve, qeveria bëri korrigjimin e tyre deri në 30% rritje të disa prej tyre. Nga e mërkura perime do të kenë rritje të çmimit për rreth 25 denar, kurse frutat për 5 denar më shumë se sa që u shitën javën e kaluar në tregun me pakicë. Shqyrtimi i çmimeve erdhi nga rritje e kostos nga vendet e rajonit prej ku importohen dhe nga mos bindje e shitjes me humbje të tregtarëve, gjë e cila nxori në pa dyshimet për falsifikimin e faturave në dogana nga tregtarët me shumicë. Kësisoj, çmimet më të larta të produkteve në tregtin me pakicë përcaktohen në lartësi deri në 100 denar, specat e freskët të gjelbërt, 95 denar për 1 kg, domatet të freskëta, 95 denar, trangujt e freskët, 95 denar, fasulja, 70 denar, qepa, 110 denar, tjerëzat, 75 denar, bananet, 65 denar, mandarinet dhe nga 60 denar, portokalli dhe limoni. Ndërkohë, Ministri i Ekonomisë Kreshnik Bekteshi tha se hetimet e aksionin dhe importuesve do të shkojnë deri në fund për të dhënë përgjegjësia nga të gjitha palët e inkriminuara në biznesin e kryer në të zezë të fruta perimeve. Drejtoria e doganave tani më ka dorëzuar dokumentacionet e tyre në vendet fshinje, nga ku është kryer importi kryesisht nga Turqia dhe Greqia. Nëse me kohë i marrim rezultatet, do të dalim me konstatim se është dëmtuar buxheti i shtetit. Unë mund t'ju garantoj publikisht se kjo çështje do të shkojë deri në fund, deklaroi Kreshnik Bekteshi, ministri i ekonomisë. Në 3 ditë u kontrolluan më shumë se 30 importues dhe tregtarë me shumicë dhe pakicë. U konstatua se në magazinat e tyre kishte produkte të perimeve. Në disa prej tyre janë gjetur 300 ton fasule të cilët duhet të ishin nxjerrë në shitje. Të gjithë këta do të përballen me gjoba nga 800 deri në 10.000 euro.